Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa ala sayidina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ajma'in. Vazdoj me reflektime Ramazani uh, sot me temën sadaka në Ramazan. Dora durimet më të dashura te Allahu xhelleshanu është kur ndihmohet robi i Zotit, kur ndihmohet krijesa e Zotit, kur ndihmohet njeriu. Pra Allahu xhelleshanu prej punëve që më së shumë të i donë, kur me punën të onë dhe ka arri të dikë tjetër, ta ndihmosh t'a bësh të lumëtur dikë tjetër. Dhe nëse ta ndihmosh dikën për sadak, të japësh, lëmosh, është gjithmonë e madhe, në Ramazan është edhe më e madhe, sepse Në Ramazan, vlerat e gjitha angazhimeve janë shumë të mëdha. dha. Andaj, si pas mundësis, se cili njeri të angazhohet, të japë nga ndima që ja ka dhenë zoti, edhe ai që ka, por edhe ai që nuk ka. Ai që ka, ai angazhohet jepë më shumë, nërse ai që nuk ka e registronë vetën të sadakadhenësi të Zotit, qoft edhe me atë pak që e ka. Se na shpesh themi nga një të veprimet humanitare që, e gjamive, që bona për shembull ndërtimet e xhamive që bëhen në vende të ndryshme, gjithmonë thot jep qoftë edhe pak, bëhu pjesëmarrës. Bëhu pjesëmarrës. Dhe ti ndoshta nuk e dhon sa ai që ka dhon shumë, por ti je pjesë marrës në ndërtimin e asaj xhamie, po e zëm, si shembull, dhe kemi treguar shumë shembuj se sa Allahu xhaleshan u ndoshta edhe për një tull ka bësh probleme të mëdha. Edhe këtu tash ti regjistrohu te Zoti se ke dhon sadak. Ti nuk ke dhon shumë se s'ke pas shumë, por ke pas pak qoftë edhe një euro ose një diçka që të llogaritë se ti ke dhon sadak. Andaj dietarët kanë diskutuar shumë rreth kësaj dhe ju është bëndu një herë dhe pykje, por çka nëse nuk gjejmë, ku në midon Sadak. Kanë thanën, nëse sun gjenë, kujtë midon Sadak, se kjo pykje tash në kohën e sotit edhe po botë, atë herën familje ton dhe çka blenë, çka që i shtojmë në harshpije, nevoja të shtëpis, logariti Sadak për antarët e familjes, krejti ato që i blenë. Pra shihe se Allahu Gjeleshanu, pra dhe këtë të ka logarit, të ka mundësu bile, ka thonë se kjo mund të jetë do shta sadake dyfisht. Pse kjo mund të jetë sadake dyfisht? Për shkak se kjo është edhe, sa do dhe më thonë blerje, së kurse dhonë, por është edhe përgjësi ndaj asaj përgjësi e që kje për familjes të onde. Ose të afërmive të, të to. Logarit logaritë njëherë si sadak, pastaj të afërmit të tu që i ke zgjedh familjen ose të afërin me ndikue. Muhammed Alehi Salatu e në një hadith shka ka thonë. Ka thonë prej punëve më të dashurat të zoti është kore gëzon një musliman. Prej punëve më të dashurat të zoti është kore gëzon një musliman. Pastaj për, për sërini një hadith tjetër thotë, njerëzit më të dashur të Zoti janë ata që ju ndihmojnë njerëzve. Bile kemi këtu shumë hadithe. Kemi shumë hadithe, thot, në kuptimi një hadithit, prej njerëzve thot ka që ndoshta Allahu i ka të saktuar ata që këta mi ndihmu njerëzve. E din krejt se filani lip ndihmë se hajtë njëmon, qoft materiale, qoft edhe ndihmat të tjera, nevoja të jetës e përdishme, dhe kjo është loj sadake. A për këta në fund hadithë thot fe ula humul aminu në jau me Këta jonë njerëzit e sigurt para Allahut në ditën e kiametit. Pra me që Ramazani është muj i solidaritetin, muj i ndimave dhe zemrët e njerëzve janë më të gashme të ndjehen, të akenat empatin, ndjeshmërim për të tjerët, feja islame pra e kanë zidë besimtarin musliman në Ramazan, për sadak, për ndima dhe për lumturimin e njerëzve si pas mundësive që ata i kanë. Pjesa fundit e Ramazanit do shta ka dhe shpërblimin edhe ma të madhë, se shumisa e njerëzve këtu e lonë dhanjen e zekatit e bëjnë logarin dhe dhanjen e lonë në dhjetë ditë e fundit. Këtu e kemi sadakatul fitri, pra e kemi vitrat, dhe këtu ka para përgaditja e shumë familjeve që janë me, me mundësit, kufizuara për për Bajramin. Dhe gjitha këto njeriu kur është aktiv pra dhe i din vlerat të këtyre, ai proaktivizohet dhe është aktiv edhe e merr shpërblimin edhe si sadak, edhe që e ka lumturu u dikend, edhe që e ka nëzirë dikond për një krizës për i dishkafit, ja ka përgadit ndoshta veshje në fëmive sofren e bajramit e tjera. Në shpeshkim i thonë, njëri ju nëse një mëndet mui ja lejon vetë vetës me me, me pa njerëz duke lypë, duke kërkuar në mui në Ramazanit, si cili i pasur, si cili që i ka mundësit, këtë duhet të hulëmtonë rethin e vetë dhe të ndihmon njerëzve. Dhe të ndihmon njerëzve. Mos të lena ata të nënqmohën me kërkesa dhe dhe lypjet e tyre. Dhe puna sadakës është punë me dërtet, sa është punë e nevojshme, sa është punë me vlerë, është punë edhe precize. Se njerëzit ata që japin, duhet me të vërtet i kjenë ato rendet, ato regullat atë që se e, ka nevoj me rujt autoritetin e ati që i jep. Dita asodit është e pamëshirshme. Dita së botë asodit është e pamëshirshme. Sepse, ndoshta në një moment, ka pas dikush nevoj dhe ju ka ndihmu, kjo e ka publiku, e ka e ardhmja ati ndoshta mund të jetë shumë me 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 sfida në të ardhmen. Se njerëzit ndoshta do t'ja e, publikojnë ata kamerë, do t'ja publikojnë atë fotografi të cilën është e ka pas situatën ashtu kështu. Para të kjo është punë precize, duhet bëhet për hir të Zotit. Sadaka duhet bëhet vetëm për hir të, të Allahut xhallashanu. Je i gatshëm ndihmu dikon për Zot, për Allah, pa lavdrem, pa të thonë falimderit, pa të qenë mirë njohës, ti dush me bëhë kështu. Nëse pret mirë njohëje, nëse pret falenderim, nëse pret, a di a i saheri këmë di na që shtojmë, kur mos e bënë, kur mos e bënë, sepse nuk ka vlera jo, humbet peshe asaj. Ndima, sadaka, ndima e atyre, atyre, që kanë nevoj, ajo duhet bëhet në, në atë fshesin më të madhe. Sigurisht, është edhe hadith, po e, e përdojnë dhe na thot, me ta dhonë dora djath, mos me ta marë vesh dora shmajt. Pra me dhonë me të djathën, mos me kuptu e majta se ti ke dhonë. Pra aqë fshet me dhe dhonë. Pse kjo aqë fshet? Pse është thonë ashtu? Nuk është thonë rasisht. është thonë që të ruat autoriteti e ati që po i apë. Këtu është qëllimë. Se nëse është publiku personaliteti i personit që i kemi ndihmu, nuk kemi bërë shumë punë. Na shtaj kemi ndihmu aty, po ajo është me gjysmë i thyer me gjysmë zemrë. Sadakat e muslimanëve të mëparshëm, ja dini sidomos do Ramazan. Ata kanë marr subhanallahu. Ata kanë marrë kanë pagu një person. Edhe ja kanë dhon regjistër apo emrat se ku duhet shkon të kryen të shpërndan këto sadaka dhe asë që e kanë ditë se kush është ajë që po jepë sadakë. Ka që një prej të parve, Zeynu në Abedini, njohër me, me, me adhorim të shumët, thua nuk e di sa vite, 12 vjeta, 20 vjeta, njerëzve po ju shkon ushqimi të dera, edhe një kur kush nuk për dy, kush po e siel atë ushqim në për, në për vendin lagjen, ose vendin ku jetojshin ata. Deri sa kur, deri sa një dit po vdes kur e mërën me la, gjënazën e ti, kufomën e ti, e pa se shpinda ati ishte e mavitosër shumë, gjyrt kaltër, pra që shtojmë na, është mavituë në atë mënyrën se gjithmonë monë ushqimin vete ka baj gjithnatën në shpinë, tu, tu, tu shku disëherë duke u ashpërnda atyre që ka nevoj. Edhe ata, Pse, ku, ku, si e hetun ata që ky pas ka qenë, se atë ditë që vdicë dhe ta shetutje mu nuk ka ushqim në derët e aty në shtëpive. A për logaritë dhe që farë sadake konsiderot kjo, që për sa vite ka shpërndarë sadak, kush se ka ditë kush po jetë, vetëm kur ka vdike kanë hetuë dhe kanë kuptuë, se ky paska qenë që na paska ndihmua deri tash, a me vite, vite, vite nuk e kanë ditur pa kush është. Kso sadaka duhet. Nëse shkojmë vlerat e sadakës ose nëse shkojmë sadaka në këtë mënyrë, ti et vetëm për për Allah, se na e kemi edhe një hadith kërcënues, na nuk duhet ta ta them për Allah Allahu xhaleshan për do do të llogarit tre grupe të para të njerëzve një për prej tyre ai që jep për qëllim të lavdrimit ai që i jep ndoshta ndonjëherë për me këshë, ky është nivel i nalt dhe po i ndihmon atij që është dorë ulët e, e ku di çfarë. Kto harroni këto mohabete. Harroni këto mohabete se jo që e zbehen, jo që e humbin sevapin, po ka mundësi të kthehet në mëkat. Ka mundësi të kthehet në gjuna dhe të dënohesh për të para Zotit se Zoti nuk ta ka lejuar. Ose ndihmo, njërën që ka para pa zoti, ose mos e bëjfare. Na e kemi thonë shumë herdi, pra e thonë o gjallaf në të njërën se që punë për të pranuat e zoti, duhet jetë para Allah, edhe duhet bëhet qysh ka porosit feja. Edhe të sadaka duhet bëhet para Allah, edhe duhet bëhet ashtu qysh e ka porosit feja. Nëse e bën sadaka për hirtë zotit, edhe mundosh nuk të interesan as një lafdrim, as, as, as asë një sen tjetër, vëllahi nuk ka pun ma madhe dhe shpërblim ma i madhe që do të gjesh në raport me, mes, mes te dhe njerëzve që do të gjesh ma shumë të zoti. Vlerë të madhe do të jipët kësaj sadake qatë shumë sepse në ditën e kiametit, pra se cili ndoshta ka me kërku shëfat me bo, ndërmjetësim të zoti, për ty se ke, ke ndihmur. Pastaj do t'i falen shumë gjunahe këti personi që po jep sadak me këto regula. Allah, e treta Allah do t'i ashton pasurin këti. Këti person do jetë gjithmon pasurin. Se Allah unë koran ka thonë, vale in shakartum le e zidenneku. Nëse ju jepni, jeni falenderuaz, pra falenderimi jo prej sh, mënyrave të falenderimit është edhe me dhonë prej qasaj që ta ka dhonë zoti. Allah thot do t'jafshtojnë, nëse jeni falenderuës, do t'jafshtojnë. Atëhere plus asaj, duate njerëzve, zotit adhasht, zotit aruit pasurin, zotit, pra, gjithmonë edhe kjo ndikon, që duat dhe lutjet e këtyre njeriu, njeriu pra ta ndihmojnë në pasurin e ti. Paste kemi edhe hadithe që sadaka shërojnë së mundje. Njerëzve shumë herë thot mund të bojnë një jet, Komendihmu një dyqka, një njeri, një vjeta, një muja, sa. Qëllimi kësa është të shërohem nga kjo smundje. Kjo ka ndonë, fejnë islame, njarësit e kam praktikuar me shumis, to. pra me dhonë sadak me njetë të shërimit të smundjeve. Me dhonë sadak me njetë të daljes nga krizat dhe sprovat e shumë të ndoshta që i ki të, të jetës, vështirsit se nëse jep sadak, në shpesh e përmend me thojmë, ma spaku që ti kur të jep dikuj sadak, ma spaku që kam me thonë zotit rujt. Po qka nëse në një moment jekon shumë kriz dhe lutja ati, zotit rujt ka në diku që ati. Sa hert ka ndonë njëtën tonë dhe ti më konë kriz, në rëzë ku ku pështoha për pak, që kjo është zotit rujt, që dikush ka bo lutje dua për, për ty pra. Plus asaj është mas preventive, është preventive, është mbrojtje, që më speron nga bimen, fatkisin, sprova të ronda tjetës, sepse mbron, se kemi hadith, njëri ju kur bën veprat mira, Allahu Gjeleshanu pra, e mbron nga, nga, nga fatkisit. Sada mbron edhe nga ndikimi nga vezveset e shejtanit, se ti kur jep sadak, janë me lagjet me ty, bëjnë dua për ty, bëjnë lutje për ty, dhe këto ndikime ti tash e koncentru e ke fituat kënashësin e dhanjes. Bile ka thonë djetartë, sharavi Egyiptit, e gjiptit e folë, do shtë edhe të tjerë, ka thonë për me kuptu e që me të vërtet sadaka jo të ka qenë 100% për Allah, thot të, të, të këzohësh ma shumë kur jep, se sa kur merë. Të gëzohësh ma shumë kur jep, se sa kur merë, e pse kjo kështu, për shkak se ti kur jep gëzohër se Zotin e ki në anën të andë, dhe kjo sadok do t'jen dëshmi para Allah në ditën e kiamet, dhe ti e bo se bëpë që dikush të jeti i lumë, të prapë disa njete, disa veprime i logarit këto, edhe këto do t'jen një faktor që me të dëvërtetit kur i logarit këto, ti nuk t'intereson sa ke dhonë, as nuk t'intereson në shtapalat tjetër sa është gë ose nëse dikush ja unë po jap, se unë jam shumë i lumtur, se të gjitha këto që i tham është Zoti në anën time po e lumturoj atë po e ndihmoj. Edhe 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 shumë gjëra të tjera do të ndikojnë që me vërtet të vërtetë ta ndjesh kënaqësinë e dhënjes shumë shumë më shumë se sa kënaqësinë e marrjes. Largon hidhrimin e Zotit. A kemi hadithe që tregojnë se sadaka tutfi ul ghadab ar-rab. Sadaka është ajo e cila e shuan hidhrimin e Zotit ndaj njeriu se ti mu, ke ndihmu ke bë mirë ndaj dikujt. Pastaj na, na mund edhe këtë ta themi. Shtrohet si pyetje. Zoti ka mujt, a ka mujt Zoti me dhon këtë njerëzve një, ka mujt. Po pse jo? Sepse Zoti thot e ka bë jetën kombinim li e blua kum e ju kum ahsenu amela që nësë provon kush është më vepër mirë të ketë të pasur dhe të varë të ditur dhe të mos ditur, të ketë fuqishëm dhe të dobët, të ketë nga ata dhe nga ata. Pastaj do të ketë ky, ky kombinacioni që njerëzit të kenë nevojë për njëri tjetrin, të jetojnë bashkë me njëri tjetrin. Pastaj sadaka thuhet se largon edhe vdekjen e keqe. Mos me ta marr Zoti shpirtin dikon ku nuk është në rregull ku në ndonjë gabim, në ndonjë haram që pastaj do të rinjallësh, me atë vdekje para Zotit. Sadaka thotë ndikon. Pastaj bëjnë dua me laçet për atë person që jep sadak. Pastaj thotë do të jetë në hijen e Zotit në Kiamet ky person me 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 sadakën e tij. Pra e tërë kjo ne e kuptojm se Allahu xhaleshanu pra jo rastisht jo rastisht i ka lënë disa njerëz të kenë më shumë, disa ken ma të kenë më pak. Se Allahu tregon që është Zoti a i cili ka përcaktu në një mënyrë se sa njerëzit ta kena të risku në tyre të kapacitetin, se e, dykush nuk mund t'i përbalon riskut mal, pasuris madhe, mund t'a huba a kheretin, dykush në shtana s'jeltas, na këtu kemi edhe hadithe shumëta, kemi edhe ajete koronore shumëta, por edhe një pyqe nëse që, që nabohet shpesh, sa dakën ku duhet t'a japë, sa mangata, sa malarë, Jo sadaka se vapin më të madha ka kur jepet mrenda për mrenda rrethit familjar. Se veç ti i di gjendjet e tyre. A disa njerëz kanë nevojë po nuk për nuk e publikojnë veten. Kush i di ata? Na mendojmë se ata po jetojnë shumë pas, e pas ka ndoshta edhe kjerën, paska, edhe kerrën e pas ka edhe traktorin ka, edhe shtëpinë e ka, po ai për momentin është shumë zor. Këtë ja dhe vetëm ai që e ka afër familjar. Para sadok se vapi sadokës më i madh kur jepet në brenda më afër pa familjes. Ne gjithmonë mendojmë se sa më larg që ta jap për sadakën shumë ka se vama shumë jo vallahi. Edhe zeçati, edhe sadaka vlerët më të mëdha i ka te njerës që i ketë ti afër se ti i di njerës e rethi të rrethit ton. Ai tjetri i din njerëz se rrethit atina, atij na vendet të tjetri i din na nuk i din njerëz se huaj si cili e din në rrethin e vetë. Për qa Zotin, subhanë Allah, nështë është natyrshmëri e jetesës, që në gjdo shëqëri kemi edhe të pasurë dhe të varë. Do shtë edhe në vendet e pasura mund të gjejmë të cilët, Allah në Koran ka thënë, të ata që kanë, nuk ju mjafton, dhe ata që s'kan heq. Ata që kanë dhe nuk i mjafton, kanë, po ky është grupi i dytë që nuk nuk afton, i mjafton, edhe këtynde mund të japësh zeqatin, mund të japësh edhe sadaka ndihma të nevojave të ndryshme. Pra sadaka si një veprim shumë i madh me ajete kuranore, me hadithe të shumta, me shembuj të shumtë në jetën e, historisë islame, është pra ndër veprimet që Zoti gjithmonë do e ka dashur dhe do ta don deri në, në në, ditën e Kiametit, saqë thotë edhe ata që vdesin do jen të jenë të nevojshëm ose do ken të kenë dëshirë të ringjallen veç me dhon doni sadak. Sepse dietarët kanë thonë pse ajeti Kur'anore tregon thot vetëm se ata kanë kuptuar se pas vdekjes sadaka e pas ka vlerën kaq të madhe. Allahu na mundsoj pra që në këtë Ramazan të reflektojmë, të tregojmë pra atë që na ka dhënë Zoti, të reflektojmë të të gjithë të tjerët me mundësitë që na ka dhënë Zoti të ndihmojmë, të lumturojmë njerëzit që edhe ne fitojmë shpërblimet tona, por edhe ata të, të ndjehen mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin.